Në këte orë të vona mu kujtua ajo histori. Adi ishte emri ti. Nga 2-3 kënde shuvem po fati e njerëzit e bendevo. Nga i 3 këndesh njeri nuk do mbjetojnë. E 2 të tjerë në kujtimin e njeri tjetrit do vazhdonte. Atë natë plot dhimje pranë saj merë tjetrën e i thot: unë e ti do ndroj munas para se të shkonte tek fejesa. Me shoqet e saj kishte bo mira traftine, ndarë krevate në për festa. Ajo që natën qante për 3 këndeshin që nuk e soli në jet. Se dashuria që mendon të si të vërtet ishte horror pa shpirë që gjysmën e zemrës ja do gjinë një pjes. Nuk ishte i let për të çdo ditë ashit në të njëjtën qytet me gruan e re. Para se të ikte një pret mini tha: unë do të kthehem po të gënjej ndi. Dhe dashurit e me dhaj se ktheu me kokën edhe pse me shprese pritja të la. Dashuri që ben trupat e tyr ishte pasionit s'menduris imfjenjes që pet jetonin. Ajo bend bën në kokën e ti si kurajti ishte vetë zoti. Aq shumë i besoj e mjera fatzes sa e priti me denës. Po jeta vazhdoj e lajme të hopen, baba me vajza ju benje nata. Ju duke nejte qet në heshtje foli para një përëndi e zajzat e tua. Kur mos përjetofshin të ti mendimje, me kujtohet si sot ajo histori. Dashuri e vjetër po e kam ruajtur ende aromen si një kujtim, po nga mbrenda kam shumetje. E la të vetme në një gremin e zgjodhi, nga mbrapa plot 100. E la të dërmuar harroj në çdo pasion, thonjtë e saj gërvishnin e shqiptonin emrin e ti. Me kujtohet si sot ku a i botën preferoj të besoj se me ndonte. E kujtoj mishte saj ishin engjëllet të mirën, ja donin asaj. Po ajo letrën e fundit ga i kur në duar se mori që ta qaj. Fjala e asaj 3 këndeshin nuk ishte lam të mirë, po përse gjalli do vuje do kujdoj atë bane zate shtrat. Ato rrugë qyteti që i shëtinin bashk. Dashurit e meda jetojnë të fshehura. Në shpirt nuk ka nevoj për drama, po ta lej te i kesh i lirë. Se ajo që për tuam ka ende kash shumë vlerë, të lutem rikujto me ndonjëherë. Kur për shperitet e emrin me kujto si një lule e celur që ujte, po e vyshke atë dit kur me tjetrën zgjodhe të ndash lumë turin. Mbretim, ajo sot të përjetone unë kam ngelur një harim.